Okej, përshëndetje të gjithëve. Un jam Clirim Plaku, jam nga Tirana dhe aktualisht jam në Fanshawe College, London, Ontario. Kam rreth 3 muaj që jam në Fanshawe College. Aktualisht jam duke ndjekur një program për aviacion dhe programi është Applied Aerospace Manufacturing. Ky program më lejon që unë të kryej tranzitimin nga aviacioni ushtarak në një industri civile. Arsyet pse zgjodha Fanshawe. Fanshawe është një nga kolegjet më të mira dhe më me emër në provincën e Ontarios, por gjithashtu edhe në Kanada. Ky kolegj mundëson kryerjen e studimeve jo vetëm në bazë teorike, por gjithashtu edhe në bazë praktike. Aktualisht kryej programin në Norton Urf School of Technology dhe kjo shkollë ka një hangar shumë të pajisur, ku përveç pjesës teorike ne kryejmë shumë edhe pjesë praktike të programit. Pedagogët janë shumë të dedikuar për të na ndihmuar në çdo hap të procesit. Atëherë dy fjalë për kolegjin, për Fanshawe. Fanshawe është një kolegj ku studenti është në qendër të vëmendjes. Gjatë jetës studentore ju do të gjeni gjithë mbështetjen e nevojshme për sa i përket anës administrative, ku gjithë stafi është i dedikuar për të dhënë maksimumin për sa i përket ndihmës ndaj studentëve, si në çështjet administrative, regjistrimin, në çështjet financiare. Pra, stafi është shumë i dedikuar që të ndihmojë studentët. Nga ana tjetër, në Fanshawe është shumë e rëndësishme për sa i përket programit akademik. Ofron një gamë shumë të gjerë programesh ku çdo kush mund të gjejë veten e vet. Për sa më përket mua, atë këtu në Fanshawe gjeta atë që unë dëshiroja të bëja për sa i përket aviacionit. Programi im zhvillohet në shkollën e teknologjisë aviacionit në aeroport, te aeroporti. Ky fakultet ose kjo degë, përveç anës teorike, siç e përmenda edhe më herët, ofron dhe anën praktike. Hangari është shumë i pajisur me të gjithë tipat e mjeteve ajrore, avionëve dhe helikopterëve, ku studentët përveç anës teorike zhvillojnë dhe anën praktike, atë që quhet hands-on job, kur mund të kryejmë të gjitha operacionet, të cilat ne mësojmë në teori, që kryejmë këto edhe në praktik. Kolegji Fanshawe, siç e përmenda edhe më herët, ndodhet në qytetin e Londrës. Qyteti i Londrës është në pjesën jugore të Kanadas, afër kufirit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një nga 10 qytetet më të mëdha të Kanadas, ku ka një jetë të theksuar sociale për të gjitha grupet moshat, por gjithashtu ka shumë parqe dhe ju mund të gjeni çdo gjë që dëshironi në këtë qytet. Nuk është nevoja që të shkojmë në qytetet më dha siç është Toronto apo Ottawa, pasi çdo gjë që ne dëshirojmë për jetën si student ndodhet këtu në Londër. Përveç të tjerash, qyteti i Londrës ofron gjithashtu dhe një jetë theksuar sociale për të gjitha grupet mosha, siç e përmenda më herët, kështu që jetën e natës, jetën e aktiviteteve si ekonomike, si sociale, por gjithashtu edhe kulturore. Atëherë nëse të vendosni të zgjidhni një Fanshawe, të cilën ju rekomandoj, vini në kontakt me departamentin ndërkombëtar të Fanshawe, kur do të gjeni të gjithë ndihmën e nevojshme për sa i përket regjistrimit, procesit të regjistrimit, për sa i përket procesit të vendosjes për të jetuar dhe akomodimit në qytet. Gjithashtu, nëse vendosni të vini në Londër, është një zgjedhje e shkëlqyer, pasi është një qytet që i ofron, siç thash më herët, të gjitha facilitetet për të jetuar si student dhe për të zhvilluar jetën tuaj sociale dhe ekonomike, por gjithashtu për sa i përket dhe kostove, ka kostet më të ulta se në qytetet e tjera. Prandaj Fanshawe dhe Londër është një zgjedhje perfekte për ju. Jeni të mirëpritur në Fanshawe dhe në Londër.